Kryeministri Edi Rama ka folur këtë premte në lidhje me arrestimet për koncesionin e sterilizimit. Rama u shpreh se ajo është një nga punët më të bukura që ato kanë bërë, nëse në procesin e asaj kontrate, individë të caktuar kanë hyrë në gjynah me popullin do të paguajnë. Nëse në procesin e asaj kontrate, individët të caktuar kanë hyrë në gjynah me popullin dhe me atë dheun që ne i shërbejmë, do paguen. Kështu funksionon. Do paguen. Kur ne zgjedhim, ne nuk vëm, nuk i kalojmë njerëzit në sallën e torturave për të marrë vesh se ç'mund bëjnë ata në të ardhmen. Rama u deklarua i prerë se nuk do ndërhy për asnjë rast në sistemin e drejtësisë, duke lënë të kuptojë as për kryebashkiakët socialistë në burg, apo ish bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, por edhe as për Fredi Belerin, kandidatin e Bashkë Fitojmë, që mori vota si kryetar i zgjedhur në Imar në zgjedhjet e 14 majit. Qëndrimi ynë ka qenë, është dhe do të jetë që drejtësia e re në Shqipëri duhet të bëjë e patrazuar detyrën e saj. Dhe në këtë pikë asgjë nuk është më e rëndësishme se sa mbrojtja me të njëjtën mënyrë siç kemi vepruar në të gjitha rastet e tjera e qetësisë së veprimtarisë së sistemit të ri të drejtësisë. Kryeministri Edi Rama ndërkaq përjashtoi çdo mundësi të mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme.